Në të gjitha rrëfimet e librit Zogjtë e Hitchcockut Roland Gjozës ka një stil të veçantë dhe modern. Realiteti me fantazinë nuk dihen ku fillojnë e ku mbarojnë, ku bashkohen e ku ndahen. Ato janë emocionuese e tronditëse, të lënë mbresat pashlyeshme. Arti I Roland Gjozës është përjetimi I thellë, shpirti I tij është pasqyra ku reflekton jeta me tërë dritë hijet e saj. Që nga mbresat intime në vitet e shkuara kur jeta rrithte e qetë e deri në mosdukje, e në vazhdim në kohën e çmendur ku përmbysjet sociale sollën shpërfytyrimin e njerëzit, kohë kur dominoi dhuna, perversiteti dhe ligësitë njerëzore shpërthyen duke krijuar panik dhe kaos. Mjerisht, koha jonë në shumë kuptime është e dallueshme. Ndër skicat e librit veçojmë atë me titull Barka e Noës kthehet në Pogradec, në qendër të së cilit është arratisja e bujshme e familjes Fezollari duke sfiduar diktaturën e Enver Hoxhës. Roland Gjoza, ndër të tjera, shkruan në këtë skicë. Mushama, çadra shushtrie, listela, rrjeta najloni, litar, një aliazh I tërsendesh që mund të gjendeshin pa I bler kund. Bëj barka dhe prishej, kështu ishte konceptuar, që kur t'i iknin, se cili të mbarte nga një pjesë, ishte menduar për gjithçka, gjernollësit më të imta, edhe për dinamitin, 10 kg. Edhe për kohën kur projektorët nuk punonin, se ishte ora kur binte në gjumen Verogja. 4 vjet për të gjurmuar me kujdes këtë kohë ndërkohë delikate, që fashat e dritës zhbiruese që kontrollonin liçenin të binin në fash. Sa zgjaste kjo ndërprerje, një çerekore e shumta. A mjaftonte? Jo. Ishte krejt e pabundur. Por rasti mund t'i ndihmonte se këshilluar një natë që dritat e projektorve të mos punonin për gjysmore. Jo edhe kjo s'mjaftonte. Qishte në dorën e njeriut, s'punonte për ta, pra mbetej qishte në dorën e Zotit. Një çmenduri, një lajthitje. Po të dështonte 16 vet, do të bëheshin fli e një shpike prej të marri. Gjithçka vari prej grimës, asaj fies që zdihej nga do të merte, këtej apo andej. Ta shikoj me sy barkën së ta mbushte syrin kurse si, krejt si prej letre, por askush nuk fliste. Ishte vendosur, erdhi ajo në atë vere vitit 1975, me yjet në pozicionin e patkohit, me një vezullim lëbyrës, me hënën për fatë keq krejt të qartë në një qiell të kthjellët. Kjo hënë prishte punë. As ishte fatale kjo hënë, Feridoni duke I fare I qetë në pamje, sepse I kishte sytë lartë, fërgëllonte për brenda, rënqethej, tronditshëm, por kush e shikonte. Roland Gjoza jeton familjarisht në New York.